Ra fama që kur u puth me atë kiçen në burr. O do zak. Gabim. Barre mbaruar. Barre mbaruar. U atë e kom bo për show, po ti ke puth Sarajën e Sulën, dhe më kalo. Gamor, më kalo gamor pa e puthër. Po jam të të falë ujë ka burr. Urdhër, mos bë mu gërgër, gjok dore. Ku kom dalë ujku me femna, i minut. Ata ka bo ky. Ata ka bo ky atë intrig. Po Gozak Braçi, ku dilte ujku me femna klasi i parë, në Tiron, ti ke pëske Tunet, aty ke lagje lyshe gare me qenë dy lojë, ka 500 lekë. Ja kam blloku zonin. E ke blloku zonin se s'dje mirë. Ja kam blloku. O Gozak Braçi, je i vogël, i si shapa. Ja kam blloku. Mashallah, nis, mashallah. O ujko. Unë thash, ky ta ka bo intrigën, që ta ka Urdhër. Ky këtu. Ja ku e ke. A e shef të skuthin këtu poshtë. Po pse e sha Flori më shok?